Donse prind me numrin më të madh të infektuarve në nivel vendi, komuna e Ferizajt 2 ditë e fundit të po frymon më ndryshe nga fakti se nuk janë shënuar raste të reja të infektuar me koronavirus. Drejtori i Drejtorisë së Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale Bekim Ademi, gjatë një bisede për televizionin Liria, këtë situatë e lidh me sjelljen e qytetarëve karshi gjendjes ekzistuese dhe masave të ndërmarra parandaluese. Po pas një valet të një pasqyrshme me ditëve ku kishmi non-stop raste me pozitiv, 2 ditë e fundit fatmirësisht nuk kemi me raste pozitiv dhe kjo jep me kuptu që qytetarët tonë e kanë mirëmbajt rregullat dhe kanë qëndruar në familjet e tyre dhe ata të cilët kanë qenë të rezultuar me pozitiv, kjo e jep me kuptu që kanë qenë të vetë izoluar dhe nuk e kanë shpërnda virusin në fjalë. Gjendja momentalisht është e qetë, stabile në komunën tonë. Dje kemi marrë lajmin e gëzueshëm ku edhe 2 pacientët e shtrirë në klinikën infektive kanë rezultuar me analizat e dyta, domethënë me streshët e dyta negative, me çka na jep me kuptuar që edhe ato 2 qytetarë janë shëruar dhe na gëzon ky lajm. Si duket, po të vazhdojmë këtë formë të izolimit, besoj që shumë shpejt edhe ky virus do të merr fund. Bazuar në informacionet zyrtare, janë edhe 400 persona që presin të testohen. Sipas drejtorit Ademit, të gjithë këta janë persona kontakti. Listat e kontakteve vazhdimisht, çdo herë personat të cilët shfaqen me pozitiv, personat e tillë ju mirret lista e kontakteve dhe të gjithë personat të cilët kanë pas kontakt me personat pozitiv do testohen. Mirë po kjo varet nga instituti, se kur është gatishmëria apo kur i ka testet e gatshme për të ardhur ta kryej testimin. Është edhe një numër i konsiderueshëm duke pritur. Momentalisht është diku mbi 400 persona të cilët janë testuar në Ferizaj dhe siç duket është edhe një numër parafërsisht edhe 100 diçka persona të cilët presin për testim. Pavarësisht kësaj gjendje, komuna e Ferizajt po vazhdon mbështetjen për kategoritë sociale. Drejtoria e Mirëqenies Sociale po vazhdon ndarjen e pakove ushqimore dhe higjienike. Kërkesat janë në Drejtorinë e Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale dhe neve si shtabi kemi kërkesat e qytetarëve për ndihmë. Deri më tani janë ndihmuar mbi 3000 familje me pako ushqimore dhe higjienike, po ashtu janë një pjesë e madhe familje janë furnizuar edhe me bukë në soaza ditore dhe presim që po edhe një numër mbi 400 apo 500 persona, 500 familje të furnizohen këto ditë me pak ushqimore dhe higjienike. Kërkesat nuk janë edhe ndoshta as të mëdha, parasysh se qytetarët tonë si duket janë furnizuar me kohë. Kjo me përjashtim të rasteve të asistencës sociale që janë diku 960 familje, edhe një numër po ashtu i parafort të cilët nuk e marrin asistencën, po të cilët kanë nevojë. Domthonë parafërsisht sillet ky numër i cili varion për kërkesat për ndihmë financiare apo pako ushqimore apo higjienike. Nëse kjo gjendje vazhdon, zyrtarët thonë se institucionet qendrore duhet të veprojnë drejt zbutjes së masave për disa veprimtari me qëllim të ringjalljes ekonomike. Unë mendoj që ne duhet ta kemi parasysh jo vetëm anën shëndetësore dhe sociale, po duhet ta kemi parasysh edhe anën ekonomike. Mendoj që masat e marra nga qeveria kanë kryer punën e vet dhe mendoj që duhet të rrshohen po gradualisht duke i dhënë sugjerime bizneseve për formën e punës, cilën mund ta bëjnë. Sikur të harrojnë distancën sociale, punëtorët në ndërmarrjet aty ku punojnë, të rrinë 1 metër lart, përdorin maskat, përdorin dorëzat, nuk ka rrezik. Dhe kështu që unë mendoj që sikur të jepet ky sugjerim bizneseve të caktuara, është rrugës që të heqin këto masa dhe të lejohet zhvillimi i biznesit parasysh se mos zhvillimi i biznesit dhe ekonomisë dëmton edhe interesat e qytetarëve dhe e zbraz buxhetin e qoftë komunal dhe atë qendror. Ferizaj është një ndër komunat më të atakuara nga virusi COVID-19. Nga 98 të infektuar, 2 raste kanë përfunduar me fatalitet. Institucionet e pushtetit vazhdimisht apelojnë tek qytetarët që të zbatojnë masat parandaluese ndaj kësaj pandemie.